Besoj që ju dash goxhar në dispozicion. Duke ju përqeshur pyetjeve të bëra nga gazetarët, Ali Beja i deklaroi, nëse dora e bashkimit të shtrirë ndaj kandidatit Igli Cara për t'ju bashkuar në zgjedhje, do të mbetet pa përgjigje, Partia Demokratike nuk do të bëjë përsëri gabimin e vitit 2019. Në politik dhe në çdo sferë tjetër, gjykohemi për aktet dhe vullnetin tonë. E po ju them, unë në cilësim e drejtuesit Partisë Demokratike me mbështetjen e gjithë përfaqësuesve lokal, jo vetëm Durrës, po kudo, po miqin e Durrës, klasën e Durrësit, jemi totalisht të predispozuar për t'i dhënë Durrësit një alternativë e cila të përmbys regjimin e Ramës edhe në Durrës. Nuk e kemi detyrimin vetëm ndaj demokratëve të Durrësit, e kemi detyrimin më gjërë se sa kaq, ndaj qytetarëve të Durrësit. Në të njëjtin kohë, Ali Bejaj i bëri thirrje të gjithë spektrit politik opozitar që të bashkohen në zgjedhjet lokale për të krijuar një koalicion të gjerë dhe atë që ai e quajti kundërshtarin e Edi Ramës. Unë kam detyrimin, së bashku me kolegët e mi, të mbajmë këtë pozicion dhe këtë qëndrim. Edhe njëherë, tjetër qartë, kjo dorë qëndron e hapur, në mënyrë të sinqertë, por sa e sigurt, kur nuk do të ndodhë si në 2019 të jetë bosh. Dhe ketë përfaqësuesin e saj. Partia Demokratike, për qeni qartë edhe të kjo pikë, Partia Demokratike e bëri një gabimi në 2019. Po doni ju kam dhe unë pjesën time, për atë pozicion që kam pasur në 2019, që nuk morën pjesë në zgjedhjet lokale të 2019. Nuk do të ndodhë më. Do të ketë përfaqësuesin e vetë. Sfida që kemi ne është që të jemi bashk. Ku nga grupi i Sali Berishës është deklaruar kandidimi i Igli Carës për ballë Emiriana Sako në postin aktual të kryetares të bashkisë Durrësit, nga grupimi i Ali Bejaj nuk ka një emër publik të shpallur.